Kryediplomati Ukrainas i bëri komentet në një konferencë të përbashkët për shtyp me ministrin e jashtëm spanjoll, Jose Manuel Albares në Kiev. Gjatë viteve të fundit, Rusia ka shkelur në mënyrë flagrante ligjin ndërkombëtar, përfshirë marrëveshjet e Minskut dhe për këtë arsye duhet të ndëshkohet me sanksione. Zoti Kuleba akuzoi Rusinë se u kshedhën pasaporta ruse ukrainasve që jetojnë në pjesët e kontrolluara nga separatistët në lindje të Ukrainës. Naprëklad, masova pasportizacija. Pajisja masive me pasaporta e qytetarve Ukrainës që jetojnë në rajonet e Donjeckut dhe Luhanskit është një shkelje qartë dhe flagrante e marrëveshjeve të Minskut. Rusia dhe Ukraina janë përfshirë në një konflikt të ashpër që nga viti 2014, kur Moska aneksoi Krimen dhe më pas mbështeti një kryengritje separatiste në lindje të vendit. Luftimet mes separatistëve të mbështetur nga Rusia dhe forcave ukrainase kanë shkaktuar vdekjen e mbi 14.000 vetëve. Marrëveshjet e Minskut u nënshkruan në vitin 2015 nga udhëzimet e Ukrainës, Rusisë, Francës dhe Gjermanisë si përgjigje ndaj aneksimit të Krimes nga Rusia. Ato u dhanë fund luftimeve në shkallë të gjerë, por nuk solli një zgjidhje politike të konfliktit. Kremlini ka akuzuar vazhdimisht Kievin për sabotim të marrëveshjes dhe zyrtarët Ukrainas javët e fundit thanë se zbatimi i saj do të dëmtonte Ukrainën. Në konferencën për shtyp të së mërkurës, zoti Kuleba tha se situata mes Rusisë dhe Kievit vazhdon të mbetet e tensionuar. Pa egzagjerim, Rusia dëshiron të hakmerret pas humbjes në luftën e ftohtë, prandaj këtu kemi të bëjmë me mbrojtjen e arkitekturës së sigurisë së Evropës. Megjithatë, zoti Kuleba tha se përpjekjet për një zgjidhje diplomatike të krizës po vazhdojnë.